Përshëndetje të dashur miq, po takohemi këtu në ditën e fundit të javës dhe me takimin e fundit të kësaj jave, sigurisht. Do të ndalemi sot tek Antonela, të vajza që i është bashkuar mos fundi programit, megjithatë hyrja jote ka qenë shumë e zhurmshme që në prime. U duk se erdhe me qëllime të qarta, shumë e qartësuar edhe për pëlqimet që kishe ndaj djemve, i tregove menjëherë pa filtra se cilët kishe piketuar. Po më së shumti u fokusove tek Mevlani, gjë e cila me sa duket nervozoi jo pak edhe Ledianën, e cila e mori si sulm personal, po themi, që tek Prime. Dhe që aty në fakt nuk kanë munguar batutat mes ju të dyjave gjatë gjithë javës. Kështu që siç e kuptuat, sot do të ndalemi, do të shohim. Kemi nevojë për energji se sot do kemi shumë punë. Rush. Sot do kemi shumë punë tot Mevlani dhe më sill. Do ta bëjmë një gjë tjetër. Pritet ta hapim, ta bëjmë gati. Faleminderit me Vlad. Gëzuar të gjithë ju. Kemi nevojë për energji. Gëzuar sigurisht edhe Arjan Konomin. Gëzuar me Vlad pipi e po mos pi më. Të them në fakt edhe disa kuriozitete për Golden Eagle, është një nga pijet më të shitura në Kosovë dhe në Maqedoni dhe njëra nga pijet më të shitura sigurisht edhe në Shqipëri sepse na jep energji të gjithëve. Kështu që e nisim me energji edhe këtë program të sotshëm. Por Arjan, çfarë ke për të thënë se kur janë takimet me Vlanin gjithmonë? U mua që te Grimi e mora vesh një takim me Vlanin sot, më zuri takikardia jashtë. Dhe ta kisha ditë përpara do kisha marrë raport, do kisha ardhur fare. Do kisha ardhur fare. Jo, kemi doktorin këtu, pa merë. Shikoj dot. E kam shumë ankth, e kam shumë. Arjan, bora para se të kemi të njëjtën në këtë orë të na sillni një paracetamol. Bora para sa ta paracetamol për shembull. Para se na para se na tregosh takimin, do mblesh 2 minuta pasaj kohë se kam diçka. Kur ti jesh para e ke kohën, urdhëro. A tani, okay. Urdhëro. Çfarë do bësh? Erdha. Arjan e kam çun kish laçi përpara. Jo, jo, lart. Unë do Bora nuk e shikoj dot me Vlani, më nuk e shikoj dot. Me surprizë ajo një herë. Do të mban dot. Në pamundësitë me Lule. Pamundësitë kohës dhe për Antonelën sot i kam punë buqet lule se dhes pata mundësi se kisha kohë. Wow, faleminderit. Çau më nusën kom. Më falni me Vlani, di kuptimin e fjalës nuse se po dyshoj tani. Po ta din se ka jetuar në Gjermani. E din fatëra, e din ta shef. Mos e gatruar, mos e kupton. Se duket sikur është totalisht i parëndësishëm ky moment që sapo bëri me Vlani, po unë kam përshtypjen që ti do të pastrosh ndërgjegjen me këtë që sapo bëre. Jo, nuk ka lidhje. Dhe do ta them vetëm pas pak sepse. Kjo është shkak se kam trajtuar shumë mirë, jam siguroj. Sepse ti s'kam pa ka vajtë me vonesë prapë në orë vonesë. Për nuk fata mundsi në fakt çështje kohë ti blije lule, edhe sot ja bleva. Faleminderit. Do i diskutojmë të gjitha apo prap, nuk mbaron me kaq. Ndërkohë Antonela, si ishte ky takim i yti i parë? Shumë i bukur, le të themi, nuk kisha komplekse dhe më bëri të ndjem shumë mirë. Mund të jemi karakter ndryshme dhe kjo është kuptuar. Kështu që shiko dhe më sot si trajtohet burri dhe mashkulli. Ja, do ta shikojmë në vazhdim si e ke trajtuar. Shipe dhe jam shumë e sigurt që do vazhdim se sa do rrimë Vlani tek ty. Do kërkosh leksionet e on pamëra. Pra, unë s'kam nevojë për as leksionet e tua dhe për as leksionet e asnjë nga ato. Thjesht jam shumë kurioze të di si është sjell ai. Ai është sjell super për deri sa unë jam sjell edhe më super. Është e dukshme fare që ke ardhur me sul ndaj meje. Po pse ndaj teje moj vajz? Pse çat? Çka ke ti moj? Qetëso jo, qetëso jo shoqë, nuk e ka kush me ty. Nëse ti s'din me majt mashkullin, nuk është fajin. Ja më jona të dua të zjem fare se kë kujton se japi për mëndje të kozën. Po pëse të kruet pra, që ke? Pse? Ku ke halli? Që është kjo shpreje? Apo shpreje? Shpreje po, e verjo, nga tjet që vjen e leti. Qa kishtë të keqe këtu? Ska di fare pëse në kruet e pëse nuk kruet. Shif pa ka dhe takimin dhe mërshemu. Shif takimin. Okej. Shohim takimin atëre. Mundezën diskutime këtu panisur takime. Shohim edhe diskutime. Pastaj thoni Antonela sulmon. Antonela sulmon dhe kundër përgjigjet. Ha. Antonela vjen me synime të qarta. Po, për Mevlanin. Po. Vjen për Ledianin. Shohim takimin më mirë të mu. Shohim takimin. E jam vërci Nutella. Jo këtë tua kacurella. E ja dhe kjo për më kri. Ah, ku
e jam ajta marsha. Ua, qëfar burit për shpi, taman me qënë malësi. Malësi, taman, jesi e. A vaj, së kemi armë në ftofë në mërë, patë. Kujtës, kam frikë. Ke frikë? Jam beriore. I kam prejtë sa dru për ty. Edhe do shkojmë të shqitë të zjarri. Do të me më dzej? Pa. Okej. Mirë, ti? Vash moj burnish, ka dali. Ka dali, ka dali. A vash, a vash. Ta është shkoj të kry punë, me ty. Ne e zim zjarëmin pra. Po, se mos emocionohesh, mos e merë me vrullë. Jo, në ti me vrullë e ke morë, se ti po hesën shumë shte. Kam kam të gjatë, a jetësin vetë. Nëse që ke bërë shumë e bukur njëherë. Falemderit. Ka qorellet, ma... Si leviza pra, se thash kështu më njofte, kështu të ri. Po më pëlqenë, po më pëlqenë. Ti pak si po akrehun, që ke badje? Kam fletë ke më lartë. Shkon, shpesh ke më lartë ti? Ke më lartë? Shkojmë nga një herë, në e mërë mali. Shumë mirë. Se mos ke i ftoftë kështu, se po ftofish, pastaj më akuzon mami jëtë, shi thot më ftofi djalin. Po edhe të akuzon. Po e di se mama të shu janë. Se jam suon që he gjupin edhe jep gocave kur kam ftoftë. Ata japën ty sot, e dënë? Po ma jep, po dishtë. Ma mirë. Se plejt e kryes. Se unë kujdesim shumë për meshkujt. Si kujdesin ju? Po nëse do kesh fatin, do e shikosh. Qështje fati, edhe kërë. A të kishtë e mërë mali për fshatin, a kishtë e fshatin ti? Shkoj gjithmonë në fshat, kam ta fërmit e minë fshat dhe shkoj gjithmonë, kur vinë Shqipëri, direkt e fshat se mërë mali për aromen e fshatit. Që e kanë ca lupë ati? A ditë në mjëllë shlupën ti? E kam përvu i herë e vogël. Ti a dim. Për tjep të se për mërdhiv, për për mëftohë për shatë të kishin. Sa durët e leta i paska? Kam durët e buta. Shumë. Shumë bukur i mashallah. Kalim lirët. Po, në kam gjë për trukullu, jem mirë? Mirë. Super. Ske gjë. Por veç, duhet jesh me i vendosëshëm. Që i bje? Me i sigurët me zgjellje që banë se i lëkunëshëm pak. Pse ka? Kjo më trajmë të ti pak. Nesër zënë se unë e ti jena të fejume, dhe vjen dikush për shemëll, prezentohet të thot me vlanë ti më pëlqen shumë ti që banë. Unë le nesër në është ta me të fmija të. Ma e shoqë, se si bëjmë të gjonën e. A, okej. Në të ashtë jemi, a jemi në zgjellje, si zgjellje. Po duhet më bindësh. Ata zgjellin mund t'jene edhe provokim aji, për me pa, që banë ti. Pra do në kurdesë se gje vete me një person, normal që do shikoj tjera, apo ga boj. Do e shofim karakterin të. Se t'kam pa thjesht nga ekranin, do t'bua të ndjej. Qa duhet boj një mashkull për ti që t'fillash ndjeshti? Duhet m'baj për vendit, m'japin shumë siguri. Vetë siguri? Shumë siguri, se për tjera vetë kam, trup kam. Për tjetër që kemë? Barët. Barët, që kam si mas tjetë tjetër? Jo, edhe e bukur, kjo shifët. Patim derit. Nuk jam e bukur, po kam lezet, kam tip. Na, ke lezet. Qa duhet me pas një vajzë që ti me i thanë ih libedi, një ditë? M'jape dashurit e sinqertë. U shështë ajo ana që ti nuk kesh faqë në përputhen? A, së të rgojsh apo saj... Se të gjitha të besoj që nuk e kanë shfaqë një anë, vetëm atë që kanë dashtë. Për me që ti ka që kërkuse, dhe ta le ty ndorë, ta zbulosh ti. Se e kam një, po... E ke një? Po. E shështë e kam synin e mëret. E di, e di. Një vajzë që ja dinte të mirat vetës, mënd kam, trup kam, kam dhe legjet. Po. Dhe dlerësime në maksimum. Po, vetëm një mashkull më ngonë, për mu kompletu. Dhe i mashkull më ndonë që mund të jetë me vlani? Më ngonë, po ja ti e kishën të akim, si të më ngonë? Që të akim plotësisht. Po plotësisht më se vetëm e atë ishe, ne ishim këtu. Po e verifikon të akim. E kisha për momentin që të akim për gjithë jetën, zemër. Ha, si e dakord? E ti me gjithë të sjellet e tua. Si të duke kjo takim ty? Ti është me vlani tërkohës, e di si më është dukur më faljë për shprejnë si gjunaf, që ishte kjo tërkohës që fliste dhe kjo tani rrinë të këshu. Me mua duke kjo tani është e kundë dhe shukuraj bo utalë dhe gjithë kohës. Jo, me vlani përmënd të gjëhet e tjerë që kishte kaluar dhe priste për kopë një atë të një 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 të Ha, na trego, ço? Trego. Argumentoj e lutem. Asgjë tjetër në takim. Po s'përmend asgjë tjetër, më përmend ai më tani. Ta siguroj që as unë jo, ona Lediana si përmend mullarin, përmendesh. Po do të shpreh shumë prekem, se i tha ju, do pa ju xhupin çan ato. Po pse çka lidhe? Pse çka lidhe me trego? Ti ma një afrim më tepër që nuk e morën nga unë dhe tani ndihesh më ka marrë shumë afrime, po prit, po shqyrmoj se ja vetë. Se do ta shikosh me këtë anë.
Po me çanë ta shikoj. Se nuk me çanë ta shikoj. Më thuaj ti me çanë ta shikoj. Se nuk rrin të zbulosh gjëra nga ana ime nëpërmjet takimeve që bëj me goca të tjera. Unë të zbuloj anët e tua përmes takimeve me gocat e tjera, po anët e tua unë i zbuloj në takimet që kam pas me ty. Atë çka ke zbuluar deri tani, atë çka krahasimi kishte me takimet tuaja. Asgjë nuk kam arritur të zbuloj nga ty. Po pse? Po të shikoj ty në një tjetër version. Pra kur unë ndaj me Vlanin, nëse ti s'ke zbuluar. Nëse flet me Vlanin, flet me Vlanin, po të shkoj me Vlanin dhe është qartë. Absolutisht jo. Jo, jo, prej të zot ka dalë. Pse që me çan kishat të që të prej ku ty ka shumë. Nuk kam kunja. Si rejo tash. Po si rime si. Po. A ke qënë ti aj që ke thënë ti Lediana në takimet me djemë të tjerë nuk duhet kesh afrimitet? Si ishte afrimiteti dhe të aty? Qa afrimiteti kështë? Dhe pjesët e tjerë që i presë, se presë shumë gjëra nga ty. Qa afrimiteti kështë? Prit, prit, se ka prapë. Ti është një djali edukuar, pak me humor, një ofje normale, qa bonon aty? Ti është që erdi kjo dhe ti tani sillesh kështu. Dhe ti hedh poshtë, ka shpejt më hedh poshtë. Këto dha poshtën ti? Kjo ka një emër, quhet Antonella. Nuk më beson. Me duhet me të interesu, po ta rikujtoj. Jetë fal gabim. Jo, nuk flas gabim. Në fakt Diana po më thoshte edhe pak përpara se të niste programi që as për veten nuk jam kaq i interesuar, po mezi po pres sot jam shumë interesuar të shoh takimin e me Diana. Okej, unë jam dakord. Sepse ja. Unë jam dakord. Dhe që në nisi të takimin dhe nis me këngën ti. Që në ato që bënë? Unë jam dakord me gjelozitë e juja si mund kemë unë kondret jush. Por që gjërat nuk zhidhen kështu. Gjërat zhidhen. Ti mund të takimin, ti mund të takimin dhe pikërisht për këngën që ke bërë ti. Vazhdon tani ironin me një problem tjetër dhe vazhdon të ndjen. Ka dalë sa shto drejt një person nëse ke kaq shumë interes ndaj mie. Si? Nëse ti ke kaq xhelozi, them, pse nuk vazhdon të luftosh akoma për ta pasur këtë person? Vazhdoj të luftoj. Po kjo sapo erdhi dhe ti më hodhe poshtë direkt. Po pse hodha poshtë ti me zgjedhjen që bën ai? Se ti direkt the po, do ta bëj albumin italisht. Po s'ma ka bërë, jo, ka dalë. Po flas me Vlanin, të lutem, nuk dua të flas fare me ty. Ta kam bërë mendimin që kam për ty. Tani si hodha poshtë ti duke bërë ti zgjedhjen një personin tjetër? Jo, më hodhe poshtë ditën e prime që erdi kjo dhe the unë do t'i shikoj hyret e reja. Ai ishte ti që nuk doje t'i shikoje. Kënga jote është por, është fakt. Do të ftojon për ty, ti për mua. A është fakt që të kam bërë këngë? Po. E, i kam bërë dikujt tjetër. Jo, nuk ja ke bërë, po pret t'ja bësh ose pak me sjellje që bën ti. Lufto që mos ma bëj atëherë. Në takimin. Lufto që mos ma bëj. Direkt në nisje të takimit, domethënë do jetë Lediana apo një version tjetër që s'ka futar. Ç'është kjo, jam pak lajgator, domethënë nuk ishte real aty. Ç'a janë këto deklarata të tjera? Ka dalë. Po s'kishte deklarata të mora i shoqes. Mos më humb edhe mua si tjerat, po he. A pse do ti ke shpejt dorzohesh? Jo, absolutisht. Jam shumë luftarake për atë. Me qetësim, vëllai, me qetësim ka dalë, sepse ju duhet xhelozoni, ne duhet xhelozojmë. Me Vlan, ke një nënqeshje sa më duket në një moment sikur po e shijon në fakt, gjithë këtë që po ndon. Nuk ka se po e shijon, jo, jo, nga ti gjithë e din që unë jam pak ironik. Nuk ka se bëj me dashje, por që ditë jem edhe serioz në disa raste. Më vjet për çesh fakti që Lediana po bën një xhelozi ekstreme ndërkohë që besoj që asa ka mendjen te unë, sepse flasin fakte, ti mund xhelozosh. Po ndërkohë nëse ti nuk je pas lloj arsye që unë mund ta besoj që ti me gjithë arsyet. Arsyeja? Po. Arsyeja ku mos ti hodhe poshtë që në prime. Mos kam dhe se çan dje Lediana pastaj dhe këto mututje nuk e kuptoj si gjë. Kur ti thua tjetër që nëse un shkoj tek një mashkull tjetër apo tek një pëlqim tjetër, është se ti më hodhe poshtë. O Lediana. Ça tani do të lutem ty? Mos u mundo të djesh pretendime. Se nuk e ftoj ta ke pretendime. Momentin që ti të refuzoj. Momentin që ti më thirr në takim edhe un të refuzoj. Kjo është injorim. A momentin që ti del një persona tjerë, sa duhet të bëjmë me vaj, do të majzi? A isha unë që erdha këtu. Dëgjova një premtim nga ana jote. Dhe në momentin që ti sapo vjen një hyrje re, do vjen një hyrje tjetër, ti prap një të gjë do bësh. Po ti vazhdo më vjen një tatë dhe të çim një tatë më siguri, nuk mund ai do shkoj mund të gjykosh mu për një ditë për ditë që ti sje më për mua sepse po qeshje me ti. Ti mund ta pëlqesh një person, por në momentin që shikon veprimet tek ai person që të bëjnë të ndihesh e lënduar, nuk mund të kesh të njëjtin pëlqim. E lënduar. U çove prej xhumit pas 3 muajsh, ka da ku lëndove moj? Ku lëndove që erdha tash ditë erdha u lëndove ti. Okay. Ku lëndove moj na thuj? Na thuj pa ku lëndove. Ti nuk je fare në këtë. Po, pse ku jam sipas se jetë? Ku lëndove? Jo, sepse unë ja kam thënë mendimin që kam për Antonelin, ja kam thënë që ditën e pranë, që Antonela ka ardhur për të sulmuar mua. Po mi më ti vazhdo maj ato synime të uja, se për si është me lidhme Antonella. Jo, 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 ashtu. Ti dëgjoj pak vajza, ti mendojnë që Antonella ka ardhur këtu për të të sulmuar ty. Po, më sulmuar mua. Kur kam bërë audicionin ti s'ke kanë përputhen hiqë. Okej, kur kam bërë audicion për përputhen,
Ti nuk e kanë program hiç. Pse unë duhet sulmë? Ke ardhur mbrapa. Jo, ti di shumë mirë se ti di këngën time, si s'ke qenë ti në audicion. Ti di këngën time, edhe audicionin e kam bërë shumë më përpara se me hyj. Se kur ke bërë audicionin ti nuk më intereson. Ti je unë them atë që shikoj. Kanga është bërë pak ditë para se me hyj unë dhe unë kam drejtën të kërkoj atë që duan ani më. Do një album nga Mevlani dhe as po se ai ikon më. Ai ikon, pse mos ja kërkoj atë? Ishte bujë ja kërkoj lokos. Ti që jo këngë, unë dua album. Lokos do i kërkoj tatuazh. Po mi pra fati se kanë dëshirë. Po sem pra që nuk e kam me ty personale, mos e merr kështu. Unë kam gjan. Do të jemi vetë të gjithë këto më pjesë të tjera të takimit, diçka Arjan vetëm për këtë pjesë të parë. Është një Antonela të parë më duk komplet pa komplekse. Antonela pa komplekse fare. Po kur jemi vetëm me kushën e Vlanit. Kuptoj pak Ledianën se ka një farë mënyre me Vlani duhet ndihet pak borxhli se ishte e vetmja ajo që me një vot të shpëtoj me Vlan javë si kaloi. Se këto treja të poqen të gjallë të tjerë. Arjan jam shumë dakord, por nuk shoh parësyje ajo. Jo, ti ishe në rregull, aty nuk është se. Dy takime bash. Po shumë mirë janë që kisha ndaj tij. Kam refuzuar ti kam thënë që dal mund takim me ty që ti po po mërzitesh kaq shumë. Po refuzimi nuk është thjesht ja thuash një femër unë të refuzoj, sa ajo është gjëja më e ulur dhe gjëja më e palidhje. Dal takim me një person tjetër të rrisi vu. Jo, Lidiana, me Vlan u sol korrekt aty. Ishte korrekt, pavarësisht ajo kënga, dakord. I kemi lënë gjërat, ha. Është korrekt, është vetëm pjesa e parë. Është ja, të shikoj pjesën e tjera, është korrekt. Nga të mosh me një gjë që tani personale është e Ledianës, nuk është më e jotja. Pavarësisht se ti ke drejtat e autorit, po të drejtat shpirtërore i ka ajo. Ka lirë kur këngën që ke bërë ka me këngën. Edhe që për arsye ekonomike, po nga Lediana ajo këngë vërtet më ka pëlqyer shumë dhe unë e kam dier. Unë për arsye ekonomike nuk bëj këtë gjë nëse nuk kam nevojë me mor famë me këngët e tuaja, kupton? Se ishte ti isha për ashtu kështë po gjënë atjerë, unë ta kam tonë. Ajo këngë është një merak se... Po, ka dalë nga shpirti. Po. Nuk ka qenë këngë për të hudhë në YouTube, ta shpirëm e vënjesë, pa e bëjmë si në kafe. Pse duhet të hedhë shposht? Ajo është po për ty, ekstra dhe ka marru e mobet. Po, nëse ti bën një veprim për një femër, pse duhet të hedhë shposht me këto ironi që bën? Asë një herë nuk e holi poshtë. Dhe me këto premtime të albumeve dhe gjëret e tjera. O ti shoqe. Ishte kam një merak për sa ke diskutime, më falë Diana edhe me Vlan. Një merak për me Vlanin se që kur vajtim më kishte laçit u lut, po nuk e di çfarë është lutur dhe më duket se je lutur me Vlan, jo të gjë është dashur, jo, po që për mund të zihen vajzat me njëra tjetrën. Ke bëm atje si. Në një moment më duket si më shijon në bajt, dhe sikur bëhet më. E shijon, e shijon. Duhet të kemi kërkuar. Po tani në publicitet më pas do të shohim edhe pjesat e tjera të takimit tuaj, por përpara publicitetit dua të ndalem tek Imonord Shtros. Një mundësi e mirë investimi, prona për të shitur, prona për të dhënë me qira, zhvillim e projekti, siguri pronash dhe shërbime financiare. Imonord Shtros ju ofron shërbime dhe standarde të shkëlqyera për lartësinë e pritshmërive të juaja. I dedikuar totalisht tregut imobiliar në Luksemburg dhe për të gjitha informacionet që ju keni nevojë, mund të kontaktoni në numrin e telefonit dhe në adresën e emailit që gjendet tani në ekranin tuaj. Imonord Shtros ka çelësin e derës suaj të ardhshme. Kalojmë në publicitet. Takimit të Antonelës edhe të Mevlanit, por fillimisht dua të ndalem tek shkolla profesionale Hellenic Unique Hair Academy. Hellenic Unique Hair Academy, një shkollë shqiptaro-greke me shkollat e saj në Shqipëri, në Tiranë dhe në Durrës, gjithmonë një hap me kohën dhe risit. Ofron mundësinë e studimit për parukeri dhe estetik të përgjithshme, berberi, make-up profesional, masazh, teknikën e vetullave, microblading e tjerë. Hellenic Unique Hair Academy ju sjell për kufizimin e një arsimi profesional. Ju jep mundësinë të gjithëve të të mësuarit teorikisht, por edhe të praktikuari duke ju formuar në profesionistët e së ardhmes. Hellenic ofron një vizion me anë të seminareve brenda dhe jashtë shtetit, kundërturen sekretet e këtij profesioni, por edhe teknikat më të reja dhe bashkohore në bashkëpunim me kompanitë huaja përkrahëse si X Helena dhe Yellow Rose Professional Cosmetics, të lidhura me këtë profesion. Studentët e Hellenic Unique Hair Academy njihen me një dokumentacion të rregullt ndërkombëtar dhe ushtrojnë profesionin e tyre në mbar botën. Hellenic Unique Hair Academy ka hyrë në vitin e 10 në Shqipëri dhe ka 36 vite që operon në Greqi. Bëhuni pjesë e familjes Hella. Dhe i rikthehemi diskutimit të takimit. Me Lisa kishte diçka që po e mbajnë që në pjesë të parë, më thuaj. Vetëm diçka shumë shkurtë dhe s'do ndërhyjmë më fare në takimin e tij. Amin inshallah, zot. Më bëhet çevi, Sindje ka parë filmin, unë e pash.
Lediana po është do marrë një kosh kokoshkash. Shikur, dhe një kosh tjetër, ta shohësht dhe të film. Është një film me shumë pasion, jam siguroj. Jo, jo, filmin të në me pasion, i për atimin. Se vetëm ajo kanë këtë dëshin e pak filmin. Se gjotë tjetër s'kemi që është një film me shumë pasion, do të thot që është një film i planifikuar për qënë me pasion. Po mirë, shikoj e ti. Po të shofim që planifikon ti pasaj. Jo, atë është parë ke planifikuar ti, se Lediana s'ka pasion. O vaj, në qeshnen me njëra tjetërën. Po se ka një gjë tjetër më bora, veç ajo. Se normal si do shkoj. Po se shikoj bora si ti. Po nuk se kanë mend ndonjë interes për të, po Lediana është e prekur nga veprimi që ky ka bërë dhe nga gjithë ku prek e më çap. Nuk ka gjë më të tjera. Do të shkoj të ja ka bërë një pjesë. Do ketë edhe gjëra të tjera për diskutuar Lediana, kështu që më ka shkruar të flasim konkret. Edhe jetën. Shuj shuj. Mos e ton fort se po më lëkundesh në kun edhe, po bjen. Ki friga? Po. Ska gjë, s'm kapti për është. Që i kemi këto dy karriget bësh, po presim nana tonë, apo? Po presim miq. Okej. Se do të bëjmë kryshje që sota? Po të pës ty, se nuk e di se pse, se unë s'kam lejmë nga s'ken dhe as kur s'kar të shpia me mlyp. Ja, kemi lejmë për të mlypi, ma ke shpia, dërë edhe pak. Kam një shka për ty, një sekundë. Me qënë se ti, kam dalu që je shumë i dhanën mës femnes, më përgjësi, pa si, do emra, ops, je i dhanën mës femnes, e don femnen, don më dashuru, pa. Ban dhurata, je shumë bujarë, kam menu një dhurat për ty. Ja, jam me vlanin, si jem bujarë, po. A, je bujarë, këshu. Je bujarë. Zot... Po, në gjithmen, po më dridhe në durët, Wow. Se dija nga ftofje nga emocionet, po... Një mëjë ka? Prit, se... Se mas po më merë prapa të kishin për... Jo, nuk ta mënë. Se s'po më beso atë të një për gjithka. Se mësu që bëj veç vetë dhurata dhe... E di. Se si po më duke sot. Antonella! Okej, okay, desha me të kërku okay. me më knu dy reshta. Dy reshta. Mi prit për qafoj qike se ke bëj gjithë këtë dhurat. Usjet e balli është qënë respekt, e vlerësoj. Se zjo dhe pikërisht në mbote e dhuratë? Sepse je këngëtar dhe të pëlqen shumë muzika. Kjo është një provokim apo qa? Jo, absolutisht. Pse ti spontan? Mos i merr gjanat negative. Jo, për të gëzuar herëse. U emocionove? Emocionove që më të drejtë. Duket veti si gazetar të shi. Në fakt, e kemi një gjotë bukur këtu, që e kemi shkrujt. Ose maj menë se s'kam pas kohë ta mësoj. Okej, mund t'a lexosh. Ma shumë e bukur. Veç për ty është kjo. Faleminderit. Bella bjonda me kaqurela, ti më shijon si Nutella. Je si spagheti me pana, dua të dashuroj, po s'na len ajo. Nana? S'na len nana, po. Ka të pëlqeu? Bravo, shumë bukur. Gjumë gojë. Pak s'na lele Diana, po nësë. Ti ke orët. Se nga Italia ekstra për përputhe. Në gjithë mendë më përputhe, për kjo artë me më talë me mu. Jo, pëse talë me ty? Unë kam shfaq shumë preferimë, se pëse talë me ty? Shumë kur vjetë shumë me. Tra emra kam thënë, edicionin e parë. Ka dalë se po më nytësh. Ka për emocionet. E kuptoj. Ndodhë shpesh kështu. E. Kur një mashkull takohet me mund. Që ndodhë me gjithë? Po. Kutohën nga ti? Jam shumë superiore, si karakter kështu. Dhe kërkoj një person, që ti jetë ma superior se unë. Jam pak nevrike dhe gjeloze, po duhet me ditë me m'kap, dhe më thonë. Plus jam një vajzë që gjithë shofi nga aparenca. Që... Falë pak. Vërda. Falim tjerë. Që jam një vajzë që para gjukojnë gjithmonë. Se kështu? Se shofi nga aparenca që e maj shumë vendin, jam gjithmonë në formën më të mirë. Fizike dhe emocionale, edhe pse noshta mund t'jem keq, po nuk është faq. Shumë e bukur në fakt kjo pjesë e dytë e takimit, humor kishte. Përse përmend Ledianën në takimin tënd? Jo, nisi na përmend nanën, ai sa Ledianën. Që thojë më se na hanë Ledianën në takimin tënd. Thash nana. Dhe ç'është ajo? Nana, nana ka thënë, jo Ledianën. Thash nana.
Nuk na le ajo në studio, the. Ja, ja, nuk është e gjuga. E keni gjuga bim. Tash kështu. Më fal. Atë nuk na le ajo në studio. Na le ajo tjetra, the. Na le ajo tjetra. Nuk na le ajo tjetra, dhe ishte emri im. Pse e përmend emrin tim në takimin tënd? Se të kam në zemër prandaj. Po si më ke në zemër, po tallesh me mua tani? Pse po tallem me ty? Apo do të ngrim të marr këtë karrikën se nuk e di se ç'mund bëj nga dia. Po ngriu i herë ta shohim sa jetrime. Po flasim me Vlanin, të lutem mos ndërhy fare. Është takimi me Vlanin. Po të them. Po do ndërhy pra ç'ke me të çaj. Nuk ke drejt fare të ndërhysh ç'ku jep mikrofonin atij që i thua më këndon dy veshta. Dhe kam drejt bëj ç'a du, okay? Ne sa e ndjen, ai ti këndon, por nuk e ndjen dhe s'ka për ta ndjer kur as për ty dha. Ti çesh të erdhi natje xhelose nuk më intereson. Nuk ke për ta zën kurr, okay? Pse? Kush je ti? Kush je ti? Ai këngën për mua. Ses do ta zë vendin tan. Po çfarë duket vetë? Ses do ta zë vendin tan. Ti mund të jesh më gjatë se unë. Hajde na shiko pak, çau pak e pak lutem. Na jo, vetëm më lart. Çau pak, nëse unë dua të marr vojë një mark. Ses do ta zë vendin tan. Dua ta pritet një mark, nëse unë dua që mashkulli të jetë në krahun tim. Unë nuk kam vetë për shkoj që ta përqafoj apo ta put. Unë nuk e bane për vetin se më. Ndjej. Ti erdhe ta bësh për veten me putin për qafime. Unë ndjeva dhe nga ekrani, ndjeva dhe erdha nga Italia për të. Dhe nga Italia për po, të. Për të. Atëherë i takon vendimi me Vlanit pas gjitha dy që të kam thënë. Se s'kap se me marr vendim ka shpejt, që kam pas ndaj teje, të takon vendimi ty, me qënë se kjo pas ka arë nga Italia. Merë vendimin, ha. Qa vendimi? Verë vendimi. Prejt me nga s'ka ko vendimi. Jo, si prit. Jo, unë jam okay, shumë në takimin të. Jam shumë e kuptushme. Si të dalë qift në dy pas gjitha saj që pas. Se s'del pra qift. Ti tani do të bësh të dalë qift me Vlanin. Atë me dalë qift. Po ti ka e më dhjerë qift me Vlanin. Apo lufton me Vlanin, moj vaj. Ti del pra qift me tani do të më bësh mua të dalë me Vlanin. Po ti ka kjarë si s'po kuptoj. Ti tani ke ardhë për me Vlanin. Apo ka ardhë në dhjerë qift me Djanin me Vlanin. Jo, ti atë deshe. A e bude për para sfides. Djal, unë jam shumë e kuptueshme, të largohet me njërë. Nisë me Vlanin, nisë me Vlanin. Ti kërë të gjej dashurin, të gjej dashurin, pra, ore, ti po të zesh, dhe normal, ti e vune para prove, sa i sa ti atë me mund, ti të jo. Ne kishim një përqim, ti të jo, shu që s'ken drejt pa me fojt. Djal, unë jam shumë e kuptueshme, të largohet me njërë, dhe mund dalin bani të njërë. Si të ulemi për mëndë tona? Ti që kemë i gëtë sen zetë, pse më... Po pse për mëndë muan takim, po të temë, pse më për mëndë muan takim? Po jo në atë formë që më përmend ti. Po pse nuk shajt ato ofendova? Dhe jo pasi përqimi që unë kam thënë ndaj teje. Po pse të shajt ato ofendova? Më falë, si mund përmendësh mua në takimin tënd, aq më pak me këtë, që ka me synime shumë të qartë nga dhe nga po ta përsëritur fare ta përmend. Ajo ka synime të vetë, ti ke të thuaj, nuk kuptoj pse ti merr kaq flak. Dhe ti sillesh kaq i qet kur një person të thot kam pëlqim ndaj teje dhe ti sillesh në këtë mënyrë. Shoqe, ulo se po ma trem djalin e takimit me çunat. Ai jani brot vet. A kam mundësi ta mbyllësh një sekondë alesh të diskutojmë? Nuk e mbylli zemra, nuk e mbylli sonja pjesë të takimit. Nuk e mbyll se ti pra të ke ardhur ti po, po, mua për atë. Me Roma masteja, ta marr për Ledianin apo për me Vlanin? Për me Vlanin ta përsërisë për të 1000-ën herë. Sepse nuk është e qartë. Ti po pse nuk është e qartë? Më jep për ti atë. Do janë ide tuaja. Lediana merr me Vlanin ide tuaja vajz. Kto janë ide tuaja? Po. Janë ato çfarë bën ti, nuk janë ide të mia. Do shikosh, do shikosh sjelljen time me kalimin e kohës, okay? Tani unë nuk pranoj. Ti pse kritikon me Vlanin kur vazhdon të ndron për ditë? Dhe ti, po, tal këtu se kjo fletaj shumë, sa që më shurdo. Dhe ti tani, ti u shof të dyja, kam qef ti u shof të dyja. Jo, do më shofesh mu se po flasë me ty. Po kam dalë edhe ma të takit. Po e bën me zorë, po e hangre. Ti tani, si që bërë ti me zorë, ti jep mikrofoni dhe i thua më këndo dy vargje, pse ka që bën vetën ti, tani ajo i bërë një kërë në djanët dhe ti tani jep mikrofoni. Ti nuk e vlerësove, nuk e vlerësove. Po sekund, nuk e vlerësove. Ka dalë ti. Po nësa i do të bëjë një kërë, ka bën vetë, ti pa e bën me zorë me vajzë. Jo, unë nuk e bën me zorë me këtu. Ti vjen në prime, ti vjen në prime, kërkon iPhone. Unë zdu me kënu, si është taj kënovi. Po normal, ku është problemi? Si bën ti? Ku është problemi? Pse e gjelose? Ma thuj, si pse e gjelose? Pse e gjelose? Pse ti kajtë në ndash? Po pse më e ndash? Po ti a ju shë qift? O ti si e normale, ti nuk ishe qift me te. Unë kam vinë me sa ti qiftit. Nëse ti bën këngë, sajt, e lë farë emisionin, nuk më intereson. Ok, një motiv për me lanë emisionin. Unë e pak, Antonella, unë, Diana, ullu në pak, ju lutëm. Me Vlan, e kuptoj të gjitha acarimin tuaj, me gjitha të ndoshta duhet gjetur edhe një formë për të diskutuar gjëra dhe jo për të shkuar në vendime të nxituara siç po pretendoni të bëni edhe në këtë moment. Lediana kërkon që gjëra të ndajnë që në këtë moment, aq më tepër që bënte deklarata të tjera. Nëse me Vlanë thot bën këngë për Antonelën, unë largohem fare. Se vjen ta bëj për kujt ndaj Ledianës dhe nuk ka për ta bërë një gjë të tillë, nuk ka për ta bërë, sepse nuk mund të vi kjo dhe të kërkoj një gjë vetëm për kujt tim. Dhe duke që ke ardhur fiks për mua. Unë kërkova po nuk ke për ta marrë ato që kërkon. Po ta përsëri kërkova shumë. Uaj, vendos ti, e? Arjan, Arjan. Po, do ja mbyllësh gojën ti që mos thonë. Lutem vetëm një moment se ndoshta ju duhet edhe ju një sy jashtëm për t'ju parë sepse situata është shumë e çuditshme. Arjan,
Lediana duket shumë e prekur nga e gjithë kjo situatë, ndërkohë që nga krahu tjetër duke më prekur sepse më përmendin në takim dhe shtatë që është ofendim ndaj pëlqimit që kam treguar ndaj teje. Ka Lediana ka një të drejtë. Aq më tepër kur shikon dhe me Vlanin se ndoshta nuk e nisi me këtë acarim, po me të drejtë u acarua gjatë kohës se kur shikon me Vlanin që rinte aty si i bukur i shejtan me sëmundje dhe pa undje fare. Do të shohim fakt të kundërta të dyja vajzave. Lediana shumë e prekur, ndërkohë që Antonela ka nënqeshje gjatë gjithë kohës. Sepse nuk i intereson më i Bora, e kupton, nuk ka ardhur për me Vlanin, ka ardhur për Lediana, nuk i intereson. Po ka që nuk i intereson në mënyrë zgjidhje të lehtë, ndërsa unë mund të acaroj Lediana, po ta ka shërit pëlqimin. Antonela ka një pëlqim për me Vlanin, ka dhe ide. Ka një pëlqim shumë të madh, se drejtet. Të po, nuk e dim do ta shohim, por që ke dhe një që të shijon dhe nga cmimi për Ledianën, ajo është shumë evidente. Me pëlqen sfidat, Arjan. Meraku im është që ti... Po të pëlqen sfida se ti ke për Ledianën që në fillim. Uf. Do më dëgjoni pak, ti, po, Antonela. Po, ndjes, shumë ndjes. Pavarësi se jemi me Vlanin e artikuluar dhe diskuton bukur, ke dhe humor, ke dhe batuta, ka diçka që nuk më mbush mendjen te ty. Dhe ai që po shikoja unë, e di çfarë meraku kisha në fund thash, kjo po na e merr me Vlanin, po na e punon në Itali. Po çfarë thua më? Jo, jo, të sqarohemi se mos keq kuptohet. Thjesht ajo po e kupton me Vlanin derisa me Vlanin. Vajza, ju lutem, jo, sa ju e dëgjuam gjatë gjithë kohës të dyjave tani të kemi mundësi të keq kuptohet. Nuk jam sigur një menaxher muzikore. Ka ke pëlqen ti, kjo ka pëlqen poshtë më shpejt se sa që të ka hedhë çdo femër tjetër. Po ti deri djesa me Vlanin ka me mell më poshtë. Ti se me Vlanin ka me mell më poshtë ashtu Antonela. Antonela, jo, nuk e kemi kohën e nevojshme. Antonela, ti më le përshtypjen. Menaxhere je, muzikore, po? Mune menaxhere arti, se këshu veprohet, në me që kemi parë, do më thënë, dhe në profilma, jeti fol shumë lartë, kje zbuluar një talent muzikor, dhe shkon të abindësh për të bërë një kontrat. Ja, nuk besoj se është momenti rëmiva, kumëta, nuk besoj se është momenti për që... Ti mund bësh shaka, ti po flasim shumë të rëzishtë, Rian? Ka dikush tjetër një moment? E provojnë lëkurt vetë, Bora. Jam shumë e sigurt që mbas disa, mbas 2-3 takime që do ketë edhe Antonela bashkë me Vlanin, do vi edhe do jetë tjetra reja që do jetë po një ta gjë po Antonela me të. Jo, aty mani me më motër, jeni tu runi mu se çfarë bëjmë. Po provon lëkurën e saj atë që bëni ju. Po një ta gjë me Vlanin. Me Vlanin po një ta gjë dhe ti s'mund ta mohosh. Po i kthehemi sërish diskutimit ndërkohë që kemi prapë për të parë nga takimi juaj, kështu që mendoj të shkojmë të shohim edhe pjesën tjetër të takimit edhe pastaj nëse ka dikush mendime të tjera për thënë le të dëgjojmë të gjithë. Shkojmë te takimi. Sa burë për shpi? Për shpi, që shë? Më tregoj herë do të bëj një pytje. A, bëj pytje, se. Qëfar reagimit pati mami jetë? Por shfaqa pëlqimin për ty? I pëlqim vajzat nga veri u, nga shkollë dra? Jo, s'ka preferenca, jo. Se ku është mjefto tjetë ashtu si... Si e kemi mos jep komente, mje përgjigje. I pëlqime. Si këta? Si e ka gotë se e bukur, ta. Në gërën e gjotë bukur, anë nga Italia, sa ko ke që jeton me qamere. Kam 10 vjetë që jetoj në Itali, kam studiu atje, fashion design. Punoj që 4 vite për një markë franceze, Monte Napoleone. Edhe bëj visual merchandiser, edhe jam adet a la vendita. Kam marrë vendin e parë, si shqitësja më e mirë në Europë për këtë markën. Kam kërku një pauzë nga puna për të arë këtu me thënë drejten, ata më kanë mbështet. A i sakrificit të bo për dashurin? Po, se kam 2 vite që pëmënohen me gjithë dikant për serozisht, po... 2 vite ke që jë single, apo që s'ka hecë në dashurin? Që jam single dhe nuk kam një lidhje serios, dhe kam fillu me njofë nëjë person, për nuk ka e cë marë, kështu që... Sa i sinqirët është me Vlanin për puthen? Sa i sinqirët? Po. A i sot më shumë se sa i sinqerë. Unë kam edhe një tjetër dhuratë për ty. Prapë dhuratë, ose. Po. Se nga ditë e dhuratë, ose. Përveç meje që jam dhurata e madhe. Kjo dhja, ose vjen dyshim. Një sekund. Mos më mëso, ka që keq me dhurata. Ashtë vetëm fillimi, po ta mësoj, pas taj dhe... Fillimi. Ua. Kjo është
Shumë dhurate. Nuk po e shikoj shumë sepse nuk du me qaj, sepse kur shof këte foto me mamin, të në vjen gjithmonë me qajt. Por unë du ta shmang këte qajtmen, edhe për emocionin që kam, edhe du më dhoni për qafim shumë të forë, sepse me gjithmonë kjo është emocion. Shumë më mirë. Faleminderit shumë. Bëhet qefi që prej ka një anë emocionale tanë. Kam dalu që je shumë i lidhur me mamin edhe për mu mami është gjaja më e rëndësishme që kam në jetë. Se di, gjithmonë i kam ato... Respektoj dirin maksimume. Mamin tim edhe mamin e gjithkujt, me thanë drejtë. I kam ato batutët dhe fjalet gjithmonë majt gjuhës, për sot me gjithmonë nuk di se që me thonë prej kësa dhurate, më ke mahnit me të vërtetë. Shikoj ty këtu anë shmeje, mamin tim, vetën tim edhe ty. Aty ku e kam pre? Po. Se di, ta shofim, pse jo? Gëzuar atyre. Për mamin tënë. Kalim dirish. Ta heqim pak të temet e shi se pasaj zdu me qajtë, se me gjithme në dhe... Se mos qash? Ha? Se mos qash? Si më thonë, jo se... Nuk e kam... Êshtë emocion i bukur. Êshtë emocion i bukur, unë qaj edhe nga mrena. Vetëm njerëzit e fort, vetëm njerëzit e fort qajnë njëtë. Êshtë edhe i fjallë që unë e kam bo dhe kongë që shumë shpejt të dali. Që ka disa fjallë që thotë nuk pyt loti për burë. Bravo, nuk pyt për gjëni. Nuk ose nuk qaj edhe unë, por nuk du të ndaj të takim e ty me lotë. Kam qef si që kisha menu me kalu bukur, me qesh. Edhe nëse do ishte mundur në është atë. Gjëra që ne do kemi për të thonë akoma, ose gjëra që nga kanë gjelë për të nga thonë akoma, do ishte mirë nëse do kishë në takim dytë. Kam gjelë pa fjallë, sot dhe nuk di ma se po them në gjotë keqe dhe po i prish fara pas. Se jo. Ti bisë të në të gjërë. Okej, bëhet qefi që ma kërkon një takim tjetër. Në vlanë, ajste kështë në parë kur ka ishte të prekur. Lediana më falë të lutën. Ndjesë. Prej shpirt, fëllë pak. Jo, mua më zmëtuj shpirt, se ti këshuj ke gjitha, jo nuk se gjitha. Ishte ironi. Mirëmi më falë, se s'ta themë. Asgjë, më zmëtuaj. Më falë. Lediana, kam në fakt shumë pyetje për të bërë për këtë takim, kështu që do duhet që këtë moment të pak të në kaq minuta sa na ka ngelur, ti dedikohen takimit dhe sigurisht me qënë se dedike shumë të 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 Kështu që do të kam vetëm një pyetje që nuk më le dhe duhet t'ja bëjmë patjetër. Ka shpejt se nuk ka rido. Patë frikë se të iken ka shpejt kjo që ka për ti, kur kjo është e sigurt që i kërkove një takim të dytë? Jo, nuk ja kërkova, jo, ti the ja kërkove që mos nxito pse ke marr kaq vrull më zoti më. Le pra ta shpjegoj dhe ta kuptosh. Thash për gjërat që ne se në fakt ishe shumë emocionuar. Edhe nuk doja. E bash shumë. Okej. Edhe thash nëse do kishte mundsinë takim tjetër. Kur dalim herën tjetër ti flasim të gjërat që mund t'i kishim fol tani ose disa gjëra që po, mund t'i folim. Po, fare mirë mund t'ia lije kësajt në dorë për të zgjedhur. Po, kësaj e lësh ndër ukash ama ja një takim. Ai që pa vendin e Diana do të ndërkohë që i lëkundur, po është akoma më i lëkundur se Diana, të lutem më dëgjoj mua. Nga pika jote ti. Diana, do kalojmë në publicitet dhe në pjesën e tretë do keni mundësi po prap diskutojmë të gjithë këtu edhe për këto pjesë të takimit që sapo ndoqën, por përpara publicitetit dua të ndalem tek argjendari Stile Prezioso. Mbajeni mend, kur doni të simbolizoni diçka speciale në jetën tuaj, bëjeni me të gjitha bijuteritë e floririt dhe diamantet që gjenden në Stile Prezioso Gjojeleria. Kur dëshironi të bëni të lumtur një person special, atje do të gjeni një pafundësi desh për dhurata me diamant. Shprehni emocionet e dashurisë tuaj me koleksionet e reja në Stile Prezioso. Për një histori që ka protagonizëm dashurinë, dhuroni diamantin që e shpreh atë më mirë. Ndihuni unik dhe zbuloni elegancën e stilit italian për t'i bërë momentet tuaja edhe më të lumtura aty ku perfeksioni është i garantuar. Shkoni dhe vizitoni koleksionet më të reja të diamanteve në dyqanet në QTU dhe në rrugën e Durrësit në Tiranë, sepse gjërat e çmuara mbeten të bukura për jetë. Kalojmë në publicitet. Studio ku duke se në këtë puntat në fakt ka shumë diskutime për i takimit të Antonellës edhe të me Vlani, do të vazhdojmë ende të diskutojmë për pjesët që pam nga ata të dy, por fillimisht duhet të ndalem të Kodramol. Ju e dinin tashmë se Kodramol mund të blini direkt në farmaci dhe pas një recet.
Kodramol është analgjezik dhe antipiretik kundër dhimbjes së kokës, dhëmbjes, dhimbjes muskulare, asaj menstruale dhe ul temperaturën e lartë. Duhet të dini se jo vetëm të heqë dhimbjen shumë shpejt, por nuk të jep as shqetësime në stomak, në saj të kripës e argininës dhe nuk rrit tensionin arterial. Në çdo rast, në çdo kohë gjithmonë me vete. Çlirohu nga dhimbja me Kodramol, formulë inovative në formën e kripës e argininës që përshpejton përthitjen në mukozën gastrike. Përdorimi një pustin çdo tetor, slogani që e shoqëron çlirohu nga dhimbja. Dhe i rikthehemi diskutimit Antonela me Vlan dhe Lediana. Kisha diçka për me Vlanin. Kur ishte në takim, po shumë kam. Ajde sa nuk më detaj. Shqyr që erdha që pas të tan këto gjana. Shqyr. Pra të ke ardhur. Jam shumë e zgjuar. Jam shumë e zgjuar. Mua ti ke ardhur për të më dëgjuar, mua ti ke ardhur për të më sëmuar, mua ti ke ardhur për të kërkuar një këngë. O zot, viktima. O zot, ndihem se nuk mund të vaje njëri këtu, po mua ke diçka shumë në vaje. Ti ti bëj gjithë këto gjëra. Ndihem shumë. Dëgjon. A ti qohë më në kompore atyre se... Kam nevoj të diskutoj dhe disa gjërat të tjera që ka ndodhur në takim, po të them që në prime do e kishtë të gjithë kohën e mjaftueshme për të thëtë gjdo gjëtë që të është mbledhur nga kjo takim. Mundemi të diskutojmë dhe gjërat që kemi parë të gjithë? Po. Sepse ju të gjithë vi intereson vetëm kjo pjesë e jotja. Nërkoj që pa një takim shumë të bukur, me Vlanin shumë të emocionuar, një vajzë që brënda një takimi bën dy dhurata gjë që se kemi parë kur. Në këtë emision, sepse gjithmonë vajzat kanë qenë surprizë. Është vajza e parë që bën një dhuratë, po, s'kishim parë. Gjithmonë vajzat kanë pritur dhuratat dhe surpriza nga djemt. Duket që vjen nga Italia. Po, gjëra nuk janë tendencë, më janë se në mikrofon për të kërkuar këngë. Ai ja di, pra, lemi, është më ndihmë. Edhe një rasti tjetër për të rënë në ka mundësinë për Arian që ta marrim. Un jam një person që ndihem më mirë në mësimin e takimin tim tik put dy degë dhe thua mua ja një lule për të mësonë ti mua një mësonë ja. Ti dole të takim ç'a bën aty? Ç'a cilë? Sot dhurati mu. Ç'a dhuratë? Ti që vlerësoje ka shumë. Po ç'a dhuratë doje ti? Aq më pak me këto veprime që bën ti. Ato që ti në zemër. Ti si që merë degët, i thua Lidjanës janë një lule. Po pak të ka më dhoni degë, po ti që më lejë. Po ty t'ka dhuru kangë, maj ti thu lule. Po që e më të kranë kime? Aman, t'lute. Aja harron ato e, s'ka që. Gjithë se si dojëm, Arjan, një sekundë, t'lute, mund t'flasë se fole botë. Arjan, unë jam një person që më pëlqen ma shumë me dhuru, se sa me më dhurua, kupton? Më bën një e ma mirë, të sem drejten. Shqo që unë e bana një gjithë nga zemër. Vajza duket, për shembull Antonela duket qartë që i kanë ndjek, kanë ndjek me vëmendje gjitha gjërat që un pëlqej, ku më ndjek më shumë. Edhe kjo me gjithmen me emocionojnë. Të ka ndjek, pa Antonela nuk të kishte parë ty me mua, se më duket audicionet i kishte bërë, që kur, pastaj kur ka parë, ka afinitetin ton, nuk është gjithmonë, nuk është gjithmonë vlera dhuratës, apo sasia dhuratës, si më thonë. Ajo ishte një dhuratë që për mua ka të bëj shumë. Edhe nisësh nga ajo dhuratë, do të thotë, edhe qa personi është Antonela, sepse... Të përqeju këtë takim me dy dhurata që në një takim të parë, me një vajzë? Të thashë, Bora, ishte veç mikrofonit dhe thoi, okej, së është problem dhurat, e ka bo, nuk është se ka bo në gjithë modë. Për kujtë Lidjanës? Por, për shembol, kër pashë atë gjën tjetër që ishte fotografia ime me mamin, ishte... Po edhe ajo e prerishte. Unë djeve shumë mirë, sepse është një dhurat simbolike dhe me të vërtet aty ku mu më prek ma shumë. Ishte momenti më emocionusi me Vlanin që nuk ka hyrë në këtë emision. Ishte vlerësim sepse e din e ka ditë se ku prek mu më shumë, edhe se qa duhe më shumë në këtë tjetë. Kjo është ajo gjesti, nuk është sasia apo cilësia apo sësa kushton dhurata, kupton. Edhe është gjo për të vlerësu. Jo si në rastin konkret që thotë në putë e dy dega fiku edhe mi dhe. Edhe në vendënim, edhe në peti i më të apru me meshkujt e tjerë dhe ti qa bënd Më hedh poshtë kaq shpejt. Po ti shoqë. Ai të provokoi. Tash nuk mund të them asaj mos mjet ti dhurata se më ka ngel fiksim me. Mo nuk e kam ti dhurata, unë kam si të hedhësh një person poshtë kaq shpejt. Po kush ka? O Lediana ka gol për çfarë? Do pak si të hodhi poshtë. Lediana te dhurata e ke, nuk të hodhi poshtë. E pe që me vlan. Ti ta e kam marrë. Dhe që në momentin që Antonela ka vënë këmbën në studio, ka ardhur për Lediana. Me Algeria, O Lediana, fali sekond. Ti aq, nëse ke kaq shumë interes nga ndaj mie. Tregojë më vajzë, bo ma superiorës si ajo, dhe më përfitohë. Po si ta bëjmë më superiorën më pas gjithë kësaj që shikojë. Si lu me mirë si unë, ti po ju lë vlerë vetës kështu. Unë e kam shpirë shpre. Po, nuk jam të tëtë. Kisha një pytje për Lidjanë, nëse është mundur. Lidjanë një sekundë, se po flisnin të gjithë për njerë. Jo, për shpirgojë edhe anës dishka. Po pra, po flisnin dhe vajzat dhe ti mamë. Po këta hynë mrapa në shprendojnë. Sa anë e pyti për dishka.
Me çfarë mendon që të hodhi poshtë me Vlanin? Me gjithë veprimet që ka bërë që në momentin që kjo ka vënë këmbën në studio dhe deri tani. Si mos të përqafoj një njerëz kur bën një dhuratë moja? Jeni të rrezikshëm. Nuk e kam të përqafini ti, kjo është çështje e tij. Mo ti shqyrtë te personi tjetër që shifim edhe jepja për çafimet. Jap, ça të mdojnë zemra mu, ça të mdojnë zemra mu, jo vetëm për çafim. Ça do zemra ty? Gjithçka. Ça? Dashuri. Për shembull, ça? Dashuri, mjafton, mjafton me kaq. Nuk mendon se për këtë dele ndoshta pak më shumë se ç'duhet me Vlanin? Unë mendoj se meriton me Vlanin, është si përfond një formë për ta bërë për veta. Po, unë nuk gënjehem me dhuratë më i motë, nuk gënjehem me dhuratë. A mund të marrë përgjigje, ju lutem? Po, Antonela. Edhe një herë pyetja, lutem. Po, unë duhet të përsëris pyetjet, tani se s'dëgjon asnjëri këtu. Po të pyesja edhe një herë, mendon që e ke përkëdhelur pak me Vlanin? Ndoshta që në takim të parë me gjithë këtë vëmendje të madhe që po jep? Unë mendoj që kam bërë që më kanë ndjerë zemra dhe që me Vlanin meriton. Thjesht. E kam trajtuar siç trajtoi një mashkull që më pëlqen. Antonela, çfarë kishe ti për të? Unë kam një pyetje për Antonelën. A e ke parë mënyrën se si ka vepruar me Vlanin, me vajzat e tjera që ka dalë në takim? E kam parë, ja kam thënë edhe në takim edhe pse është prerë aty, i kam thënë, unë duhet njoft ty se si sillesh me mua, nuk mund parajgjykoj se si je sill me vajzat e tjera, sepse unë jam Antonela, ju jeni tjetër kushull dhe po ai duke çka ka bën me Vlanin se me takime të tjera? Po ai duke patur një pëlqim ndaj vajzave të tjera, duke i shprehur her pas here nuse, duke etiketuar me fjalë të tilla. Dhe më pas direkt është tërhequr nga një femër tjetër. Këtë si e ekspozon kjo gjë? Ktu jemi në një emision që jemi të lirë. Ti duhet na thuash se ka ndodhur. Jemi në një emision që jemi të lirë. Një sekond me lan. Fjalë që po bën pyetjen. Kta i ka bu veto gabime 7000 herë. Po ti tregon se ka ndodhur në raport me Ledianën, Leanën që çka ka bërë. Jo, po ju përgjigjet se dietën. Jemi ti shumë mirë se si jemi ne këtu. Jemi për zgjedhjen jonë tjetër. Jemi në një emision të gjithë jemi single, të gjithë kemi drejt dalim me Vlanin tani. Me Vlanin mbrohet vet. Vajz, unë po i përgjigjem me Vlanin dhe nuk dua të. Lutem na lënë me folë edhe neve se na hape vesh. Mirë, shiko. Po, të bëva një pyetje të gjatë, lutem. Ledjana, po ti kisha mundësi zgjedhje dje. Pse nuk e zgjodhe me Vlanin takim? Pikrisht atë pyetje bën. Nuk e ka zgjedhur, nuk e ka zgjedhur. Dje kishte drejtë në zgjedhje. Mund t'i rikthesh një herë, mund t'i rikthesh. Lidiana do ta donte një takim serioz me Vlanin, por pasi e zgjidhi kjo. Dje kishte drejtë në takimin. Nuk ka seriozim këtë një herë, se ja do ta. Lidiana, të lutem edhe dëgjoj me çfarë bëhet në këtë programe. Ku po është i pasgjedhur ende dhe tani është i pasgjedhur për javën e ardhshme. Unë kam bërë zgjedhjen time dhe. Po prandaj po të them. Sa mos sigurisht e kaje mërzitur. Zgjedhjen që kam bërë. Zgjedhja që bëri ti dje nuk ishte me një djalë tjetër se me Vlanin ishte i zënë. Nuk është me Lediana që ti e në fundë të rrë. Ka lidhe në të zgjedhë të rrë. Lediana nuk kap se zgjedhë me Vlanin, pa e parë se si është stil me Antonelën. Doje të shikoje se si ka shkuar të kimin me Antonelën. Ti nuk e shprehe. Shprehe. Ok, Arjan, për ta përmbledhur të gjithë këtë, të pak të në të fokusohemi të Antonela, sepse na erdi shumë e çuditshme e gjithë kjo sjellje e një vajze këtu në program. Kisha edhe një pyetje për Arianin. A mendon se Antonela e pëlqen vërtet kaq shumë me Vlanin, apo ka ardhur me strategji të qarta këtu? I ka marrë vesh të gjitha pikat e dobta të me Vlanin dhe disi ta bëjë për vete. Pyetje e vështirë, është mund të jenë të gjitha mundësitë e vërteta, koha është e shkurtër për ta kuptuar. Unë e kam thënë para disa ditësh që duket sikur Antonela ka ardhur me qëllime të caktuara për të ngacmuar vajzat, por shikojmë që ka dhe një interes për me Vlanin. Mund të jenë të gjitha këto bashkë dhe pse jo, mirë se të jenë. Unë në këtë rast më shumë e shoh strategjinë e Ledianës se sa Antonela qenë. Më shumë interes Ledianës se jam prej. Më shoh strategjinë e disë sa të kjo që qenë. Po shërbeu ky mësimi mirë. Se ti ai shikon veten se ai dëmton tash. Mbas dy takimeve që ke bën me mua, po më thotë do të thirrin sqarim, takim sqarues. Lediana, ti këshilloj të marrësh pauzën tani, jo kur e marr jo para. Do të sqarojmë ime, ti është pas takimin tonë. Çfarë takim? A çfarë preku më shumë takim? Se sa e shpjegove, ça? Gjithë sjellja jote. Ka një pyetje. Një pyetje ka Lediana Leni këto. Po pse nuk prek fragmentin që ai thotë nuk dua fare ta diskutoj me ty dashur, ti kam thënë. Lediana, çfarë të preku konkretisht nga sjellja e Mevlanit në këtë takim? Ti thotë të gjitha. Të gjitha pra më ka prekur. Çi momenti që Antonela ka hyrë këtu dhe Mevlanin ka hedhur poshtë, që ka thënë, "Ok, pse mos të shikoj dhe hyrje të reja?" Dhe deri te takimi dhe gjitha këto gjëra. Dhe deri te ironizimi këmbës, që është gjëja që unë nuk e toleroj. E ka prekur vetëm një gjë, të gjitha janë justifikime, bora, më fal. E ka prekur vetëm një gjë se pa me Vlanin shumë të
të të rrequr dhe të lëkundur ndaj Antonelit. Ai sa i këndon të këngë dhe me dhe prishte. Të gjithë të diskutim në fakt do të transferojmë në Prime për të qartësuar edhe juve, po edhe ne absolutisht për gjithë të situatë që pëndot këtu. Ndërkohë që Antonella duhet mendohet për emrin e djalit që do të ketë javën e ardhshme, unë dua t'ju kujtoj Açaj One. Açaj One është suplementi i cili tashmë është bërë pjesë e vakteve tuaja të përditshme. Produktin me 45 kapsula duhet ta pini gjithmonë 30 minuta para ushqimit, në mëngjes dhe në drek. Është kompania spanjolle Luminese në Barcelonë e cila ka prodhuar këtë kapsul me shumë funksione dhe me ndikim pozitiv në organizmin tuaj. Unë po përmend disa prej tyre. Është bio nga bima e açajit, është i certifikuar sipas standardeve europiane. Nuk ka asnjë efekt anësor, redukton stresat e tepërta diamore, nuk përmban kafein dhe s'keni nevojë për dieta drastike. Nëse ju e përdorni në mënyrë të rregullt suplementin, humbisni nga 6 deri në 8 kg në muaj. Mos harroni që dobësimi varet shumë edhe nga metabolizmi i trupit tuaj. Për ta porositur produktin në Shqipëri, u ndihmojnë kontaktet që po shihni tani në ekran. Ndërsa për ju që gjendeni në 40 vende të botës, Europë dhe SBA, suplementin mund ta porosisni në luminesen.com. Rekomandohet të shmangni sa më shumë që të jetë mundur brumrat, sheqerin dhe alkoolin dhe do të filloni të ndjeni ndryshimin në trupin tuaj që në javën e parë të përdorimit. Mos harroni ta porosisni produktin në luminesen.com dhe porosia ju vjen në kohë rekord në shtëpinë tuaj. Dhe ndërkohë Antonella duhet të ketë emrin e djalit që do dalin në takim javën e ardhshme. Po dihet ajo bora. Dihet. Ka frikë mos ja marrin. Pa berat, s'kam ashtu frikash. Me Vlanin. Me Vlanin sërish. Pranon me Vlan. Çfarë do thua ti? Ç'është kjo pyetje Marian? Do të japë Lediane përgjigjen se. Po ti pranon ajo sepse Lediana të njeh shumë mirë. Do të thonë që pra ti e njohte me dy takime. Me dy takime, edhe me gjithë ato që. Hajde Lediana, sa herë s'arrita më e njohtën dash 3 muaj ndoli ditë për ditë një njerëz e njohte ti për ja. Jo, dhe Lediani si do të tjetër njerëz, po për këtë pranim me Lediana ti nëse ke ardhmë lut me çuna të gjë tjera. Nëse ne shprehemi për çfarë? Ta mbyll. Mbyll e bora. Ta mbyll se do i themi këtyre diskutimeve logjikë. Do të kapim flotën sot. Shumë mirë mbytur në fund të programit edhe për sot. Unë ju falenderoj që ishet me ne dhe sigurisht do të shihemi të dielën me shumë gjëra të tjera ekskluzive në përputhen Prime në orën 21 në Top Channel sigurisht të dielave. Bashkëmiru pafshim.